Ndarja nga jeta e Bujar Bukoshit, Spiropali, ishte nga luftëtarët e mëdhenj ëndërrimtarë të Kosovës. Kryetarja e Kuvendit, Elisa Spiropali, ka reaguar për ndarjen nga jeta të ish-kryeministrit të Kosovës, Bujar Bukoshi. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Spiropali shprehet se Bukoshi ishte nga luftëtarët e mëdhenj ëndërrimtarë të Kosovës edhe për Kosovën Republikë. Reagimi i Spiropalit. I trishtueshëm lajmi për ndarjen nga jeta të ish-kryeministrit të Republikës së Kosovës, Bujar Bukoshi. Aktor në rreshtin e parë të skenës së historisë moderne të Kosovës dhe dëshmitar i dorës së parë, Bukoshi është ndër njerëzit simbol të së shkuarës së afërt të Kosovës dhe projektimit të së ardhmes së saj, e cila erdhi. Bashkë me presidentin Rugova, Bukoshi ishte nga luftëtarët e mëdhenj ëndërrimtarë të Kosovës dhe për Kosovën Republikë. Rezistenca, sqima dhe veprimtaria e tyre fituan mbështetje të gjerë perëndimore dhe u prinë ngjarjeve të mëdha, lirisë, pavarësisë dhe shtetit demokratik të Kosovës. Ata dhe patriotët që i mbështetën befasuan se fuqia qëndron tek e drejta dhe se e drejta e sakrifica janë fuqia e vërtetë e një populli. Respekt dhe mirënjohje për këtë njeri simbol. I qoftë i lehtë dheu i Kosovës.